Regjimi iranian ka sënuar të krye sur me terroriste në Shqipëri. Kështu ka deklaruar Soma Muhamadi, e cilë është antare e mekë. Ajo ka ardhur në Shqipëri me mbështetjen e ndërkombëtarëve dhe me aksion nga Shtetet e Bashkuara, Kombet të Bashkuara dhe Qeveria Shqiptare. Prej disa javësh emri i saj është bërë mediatik në Shqipëri pas i hati i saj, Mustafa Muhamadi, pretendon se mbija mbahet forcërisht në Manz. Soma e shprehet se në Shqipëri qëndron me vullnetin e lirë, dhe se me të hatin ka ndërprerë komunikimin pasi zbuloi ishte një agent. Albanian government. Autoritetet shqiptare shpallën më 22 mars se kishen arrestuar dy terrorist iranian. Regjimi iranian kishte ndërmend të sulmonte mbledhjen dhe ceremoninë tonë të vitit të ri, por plani i tij u parandalua me arrestimin e këtyre terroristëve, po të kishte patur sukses regjimi Qindra antarë të Mekë, si edhe Shqiptarë, do të ishin vrarë. Tre muaj më vonë, më 30 qërshorë, regjimi Iranian kishte një plan tjetër për të bombarduar një tjetër të bimë të Mekë në Fransë. Por njëri nga diplomatët e ti, cili kishte siguruar bombën për operacionin, si dhe agentë të tjerë, u arrestuam pak ko para realizimit të operacionit. Shtetet e bashkuara kanë deklaruar gjithashtu se e regjimi Iranian po përdor ambasadat e ti për operacionit terroriste kështu që ne duhet e jemi shumë vigilend përsa i përket ambasadës së regjimit në Shqipëri. Si pas saj regjimi Iranian dhe antarët e ti po përpishin të denegrojnë mekun dhe po i mashtrojnë disa media në Shqipëri dhe në Europë.